Krimi i asociacionit komunave me shumicë serbe në Kosovë ishte një nga marrëveshjet më të diskutuara të këtij viti. Analisti Krishnik Spaiu i ftuar në Top Story në Top Channel, u shpreh se marrëveshja është drejt zbatimit, por vitin e ardhshëm ka përgjegjësinë e madhe për të përballur me të gjitha problemet që ajo sjell për Kosovën. Marveshje e planit Frango-Gjerman po thuaj se është në fazë në implementimit tashmë. Kanë galuar tre momente të rëndësishme a i targave marveshja me korporatën energjitike për furnizimin me energjit komunave serbe në Kosovë dhe ajo e peticionit që garanton të reqen e kretarve të zjedhur në komunat e veriut. Kemi tre deturime që Serbia i ka realizuar, mendoj që vidi 2024 do tjetë topi në fushën e Kosovës, që du të thotë do të jetë problemi i krijimi të stacionit komunave me shumit serbe të cilën mua më pëlqen të aqyue në konceptin juridik të vetë vendosje serbe. Albin Kurti duhet të vendosë nëse do të pranoj vetë vendosjen serbe në Kosovë, tha analisti, ndërsa shtoj se Kryeministri po izolon vendin nga Evropa. Në fushën e kurti do të jetë një problem shumë i malë sepse është ideatori i lëvizës vetëvendose shqiptare, por që sot ka në derë vetëvendosen në serbe, nëse do të nënshkruaj ja apo jo. Fatkesisht, vidi 2023 po mbyllet si një republikë presidenciale për Kosovën, jo si republikë parlamentare. Jo më lërgë se pak ditë më parë në vend që të me kërëministrën e vetë në samitin e Bruxellit, Kosova me presidentin, vazhdo në ende izolimi qeverisë Kosovës.